Feja apo kombi? Kjo është njëna prej pytjeve që shëqëria Kosovara rejkë t'i përgjigjet këtu e dy dekada. Duket që të parë tonë të pak të nuk e kam pas këtë dilemë. Uh, vetë themelusit e lidhjes uh, së Prizrenit më një 1878, pjesa dërmuese të uh, cilëve ishin me background fetar islamik, uh, nuk e kishin problem që ti kontribonin uh, aspektit uh, kombëtar. Pikrisht për këtë temë do të bisedojmë sot me Hoxhën e nderuar Zotin Ekrem Avdiu. Zoti Avdiu më së erdhën në kuadër. Faleminderit për këtë kohë e mirë. Ju falenderoj shumë për konsideratën, për respektin. Inshallah kemi një mbash bisedim të këndshëm. Patjetër, ë për këtë jam i sigurt. ë A fillojmë bisedën duke ju referuar një ajeti kuranor. Thotë Allahu Gjeleshanohu në Kur'an në surën El Hujurat në ajetin e 13. Atë ne nuk ju krijuam në kombe dhe fise për asgjë tjetër vetëm që ta njihni njëri tjetrin. Un po po e parafrazoj, nuk po e citoj ajetin. Oh. Si duhet ta kuptojmë këtë ajet Kur'anor? Bismillahirrahmanirrahim. ë uh, Nëse e kuptojmë këtë ajet Kur'anor, e kuptojmë edhe vetë jetën e kuptojmë pozicionin tonë si njerës, pas taj pozicionin tonë si besimtarë. Edhe e kuptojmë gjithashtu se e, vlerat kur njëherë nuk janë në konkurencë eliminuese me njëra tjetra. Parasetja përgjigje, si ta kuptojmë këtë ajet, më lejo të them një gjatë cilën e ka dërguar dërguarja Allahot Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, kur e përshkroj me një fjalit të shkurë tërë misionin e vetë për zgjevjen hynore për te. Thot inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Nuk më ka dërguar Zoti për tjetër gjë, vetëm se ti plotsoj normat e mirësjelljes, ti plotsoj, pra jo ti eliminoj, edhe ti asgjësoj të gjitha ato që ishin ekzistente e ti sjell disa treja në vend tyre, mirë po ti plotsoj. Në këtë rast duhet të them se ajeti kur e përmend kur e përmend ndarjen e njerëzve që është ndarje identitare edhe po deshe dikush të amohoj, nuk ka mundësi të amohoj ne mund të mohojmë do një gjatë cilën, në të cilën ne vetë kemi zgjedhje. Ndërsa të jesh pjesë e një fisi, e një familje, një fisi, një etnije, një kombi, një shoqërie, nuk është zgjedhja jote, asë nuk është zgjedhja ime, është zgjedhja e zotit fuqiplote dhe si të këtilë, ne nuk mund të mohojmë edhe po deshëm. Dhe nëse është një gjatë zxedhje e zotit, atër pësë të mos ndihimi komadën të, dhe të pëse të mos e marim atë si si një fundament, si një, si një trual, mbi cilin kemi mundësi të ngrehim disa ngrehinat të vlerave. E që prap ato Allah i madhruar është aji cilin a aj i plotëson me mshiren e vetë, nga se edhe vazhdimi e ajetit e jepë në mënyrën më të mërkulueshme, pra aluduat në ajetin 13 të surës e lëhojgjurat, ku Allah i madhruar drejtojt me thirje, po jo me atë thirje e rëndom të që shpeshe hasim në kuran, ojë që besuat. Ani pse surja Hujurat me 18 ajete i ka diku rreth 6 thirrje o ju që besuat, ndërsa një prej tyre është kjo ku Allah thot ja ju hanas o ju njerëz, u drejtohet të gjithve, pa përjashtim për ta kuptuar se ti jesh pjesë e një familjeje, ti jesh pjesë e një fisi, një pjesë e një etnie, pjesë e një shoqërie, E, mund të formohet e, edhe tjetë homogenim, madje, ajo shoqëri, edhe se edhe nëse njerëzit nuk, nuk i përkasin të gjithë njëtit besim. Pra njeriu mund të funksionoj njëtën e kësaj bote me të gjithë njerëzit, me gjithë dalimet që i ka dhe dalimet në të gjitha situatat janë pasuri. Por që fa thotë Allah i madhruar në vazhdem? O ju njerëz, u kryuam edhe u bom popuj e fise që të njëheni. Që ka do në thotë që të njëheni? që të në ratë parë, duke fillun nga vetë vetja, që të identifikoheni, pastaj të njiheni, të pranoheni me gjitha të dalimet cilat i keni. Pra njerëzit nuk është ndarja e vetë me veshmi bazat të etnis, e që fatkeqësisht të ne, edhe unë mendoj se kjo është një, një, një temë të, të quaj e cila i kalon njerëzit tan shqiptarët në radhë të parë i kalon që të që të e, vendu et mos qesin hapa për para gjithë një duke u marë a feja a kombe. Për vendimin tem, e, kjo, kjo shprejhje ose kjo pyetje, edhe nuk ashtë pyetje, ashtë në start gabim e formuluar. Por këtë arsye... Nuk mund të të ndohen identitetet që së ndohen? Po janë identitetet që së ndohen edhe pëse duhet qasja jonë tjetë do e mos eliminuese. Pse të themi a, a. Vërtet nga njëherë jenë në një udhë kryqë edhe nuk je qare pa marrë vendim. Ato t'ja mashë nga e majta apo nga e djafta. Kjo është e sakt. Mirë po feja dhe kombi nuk, nuk vinë në kësi udhë kryqë. Edhe këte në asë një vend të botës. Pastaj kombi si komb, si kurse e dinë edhe ti ma mirë se onë, në aspektin sociologike, historike, kështu me radhë, dalonë shumicën e rasteve prej etnisë do më thonë në, në, oh. në pikpamjet bashkohore, kombi dhe etnia dalojnë shumë, po e zomë në kombet e mëla, kombi Amerikan. Se cili që më shtetësi Amerikane, mund tjetë Shqiptar, mund tjetë uh, Hispanik, mund tjetë Mëngjur, mund tjetë Arab, mund tjetë uh, qëfare do, të gjithë e konsiderojnë vetën Amerikan, pse u përklasin për etnive të ndryshme. Andaj edhe ne kure e rajtojmë këtë temë, është mirë të definojmë për çka imi duke folë. Nëse jemi duke folë për etnin, atëherë pse e konsiderojmë ne etnin si diçka për te identitare? është identitet. Mirë po pse e konsiderojmë si me qenë një tërsi regullash kur nuk ashtë? Për shemblë, nëse themi shqiptar, qëfar do tjetë një shqiptar? Shumë pyytje mund të qesim këto. A do tjetë me fe, pa fe, tjetë komunist, demokrat, tjetë politikisht i djasta po i majtë, tjetë me orientime tjera, që do të qofshin ato, kështu apo ashtu, tjetë homo apo hetero, apo kështu me radhë, tash, a, a i përkufizon kombi që to? Unë mendoj se jo. Andaj, krasimet e këtila, a feja, a kombi, përmendimin të ima, është sigur me thonë, ti, a ma përpare e shqiptar, a gazetar? Së thuhot kështu. Shqipar jam i lindun edhe s'ka kur që e ndranë, sot jam gazetar, nesër mund të bahem psikolog, mas nesër mund të bahem, po mendoj se ymrit të jep mundësin me u shkollu, me u, me u dhe më thonë, kualifiku në, në veprimet ndryshme, andaj nuk jemi në ngarë, feja nuk është në ngarë me kombin, as kombin nuk do tjetë në ngarë me fejnë. Dhe më lejo të thëmë edhe këte nëse, nëse, shumë trumpetohet kjo edhe edhe është duke ndodhur. Ka ndodhur, po mendoj intensiteti i kësaj nganjëherë rritet, nganjëherë bie. E e vrej se po mendoj për një përvojë modeste që e kam në jetë, e vrej se e, kjo pyetje parashtrohet edhe edhe ngacmohen debatet rreth saj Kresi është vetë për të qitë pengesa fes. Në rastin ton Islamit duke qenë se shumica e shqiptarëve janë të përkatësisë islame, pra kur shtrojnë dilemën feja apo kombi e kanë fjalën për islamin, jo për krishterimin ose për ortodoksizmin. Po nuk kam dëgju, nuk kam dëgju t'ja kem bën ndokujt me me atë që me atë që agresivitet çu shna e bojnë neve këte. S'po du me thonë që si au kam bo, për zonë edhe priftrinjve edhe tjerëve, po nuk ja u kam bo edhe njerëzve tjerë, hajtë talon fen anash. Pse s'ho thonë për, për shemblë aktivistëve të komuniteteve tjera, të komuniteteve të ndryshme. Me i thonë dikuj, ti a ma shumë jeshtë shqiptar, a ma shumë jeshtë aktivist i kësaj apo asaj rrugë edhe drejtimi. Ose... E, profileve politike, me i thonë dikujt, ama shumë i shqiptar, ama përpare i shqiptar, a demokrat, ama përpare i shqiptar, a socialist, a shqiptar, a liberal, a kështu me rallë. Këto pra nuk bohen, nuk bohen tema këto, përvecë se kur janë në pyëtje, islami edhe hozalarët në rallë të parë, dhe më thonë hozalarëve u bohat. Ta shmlejot ta them edhe një gjanë, ndo ta mund të ingloj si munges modestie, por, por neve unë personalisht, kur dal jashtë trojeve etnike, në gjdo paracitjen time, unë un, un identifikojmë si shqiptar. Për shembol, më ka rastis me marë pjesë në konferencat të ndryshme, shkencore, në takimet ndryshme, kështu me radhë, në meke, në vendet ndryshme, e thonë gjithmonë identifikojmë si shqiptar. Për qëfar arsye? Për arsye se unë kërshkojnë në meke, edhe jam veshën me i hram, ata që më shojnë aty, ata a priori e disë unë jam musliman, se atje veshë musliman shkojnë. Kështu që kam nevoj të identifikohem me atje që nuk më njohen ata njerës. Po kur flas shqip, edhe them un jam musliman. Pse duhet dikush ta kuptoj këtë se un e mohova identitetin tim etnik edhe kombëtar, kur e kam thënë edhe një herë më ma moti po e parafrazoj veten, kam thënë un kur them jam musliman, këtë e them shqip. Madje kur e them përpiqem ta them sa më bukur me gjuhën me gjuhën të cilën ne e përdorim dhe me cilën me të cilën ndjehemi komod. Andaj, gjonat e këtila fjesht, vesh nëse e te i këtë të, të të quaja kompleks, kompleks të masa e pa informuar edhe pa udhëzuar, ndërsa një piesë, me ndoj qofësha gabim, një piesë e përdorin me dasha keqësi. Do më thonë, ta kalujmë këtë kompleksin se feja dhe kombi janë në luftë edhe në konkurencë me njëna tjetërën, edhe e shojmë se ato vetëm, vetëm plëtsohen. Si fetar, Jam shumë më i motivuar me i shërbyj kombet se sa sikur të mos isha. Prapë po flas për veten time edhe s'dua të jamoj dikujt drejtën me qenë patriot, me qenë atdhas, me qenë kombëtar, me qenë i dobishëm për rrethin ku jeton. Amba un sikur edhe kolegët e mi hozallar, në mas të madhe, sikur edhe gjithë komuniteti fetar, po ne kemi një motiv më të për për me për me qenë adhëtar, me qenë patriot, me qenë komptar, nësi jo për diska tjetër, për shka këta asaj që e fillu me ajetin e surës hujërat dhe fjalia tjetër thatë, pasi që thot Allah që të njiheni edhe të pranoheni, se njohi ashtë pranim, ne tash këtë punën e njohi në kuptimin e, geopolitike dhe diplomatike kemi shumë aktualit të, të, të shteti joni, sa po formum, sa, sa shtete e ka njohë, e kanë jo, dhe më thonë e kanë prano pavarësin e Kosovës, pra ne njëhemi dhe pranohemi kështu si që jemi, nëse insistojmë në tjetërsimin e tjetërit, atëherë atëher më ajan nuk është asë atë dashuri, asë patriotizm, kalon në racizm, kalon në, po mendoj, në gjana tjera negative. Po, isha tu e përmanë që është në racizmit, sepse të rëgohet me ajet kuranor, që besa imbështetun edhe me hadithet e profetit Muhammed, po që Allah të qohën a të regohet një standard i lartë i islamit kundrejt racizmit si dukuri që sot është shumë e pranishme në botën përëndimone. Dhe më thanë, ashtë kënë një, në të vërtet një standard? Po, pa të shimë që po. Ju, ju bëra popuj e fise që të njëhën? Që të njëhën e pra të pranohën ashtu si jeni, edhe të mos e mbi vlerësoni vetën dhe nën vlerësoni tjetërin, përshka këtë diçkaja që asti nuk e ke zxedhë, asaj nuk e ka zxedhë. Ndo shta mund tjetë shumë e pashije të themi, një njëri me në gjyrë, nuk e kam i si ndihet, po mendoj kam shok kolekt studimeve njerëz me në gjyrë, nga viset ndryshme të Afrikës, pas taj të Aziz, të e kështu më rallë, kur nuk i kam pytë si ndiheni që jeni me në gjyrë, për arsye se vetë nuk jam ndi në shocëri me ta, se ata janë ndryshe prej meje. e. Mirë po, hajtë po e zomë, hipotetikisht, ndihet të ndryshe shkak se është me nëgjyrë. Nga njerën, në basi edhe rethia, ja, ja imponanat kompleksin e inferioritetit, por ashtë fajtora është pëse është me ngjyrë, Edhe a je meritor të, edhe on, pse jemi meritorë ti edhe onë pëse jemi i takojmë racës të bardhë. Qëka kemi bo na për me e zxedhë këtë ngjyrë që e kemi. Edhe qëka kalon mongo a i pa bo që nuk e ka zxedhë, ose që, që, që kam betë me, me, me i takon racës që i takon. Ose pëse jam unë maj mirë, vetëm pëse i përkas një etnije në cilën kam zero kontribut, nuk, nuk jam unë shqiptarë pëse ka qenë zgjedhja ime, nuk jam unë e biri i bajramit, pëse unë e kom zgjedhë që bajramit me qenë baba em. Në më thonë është diçka që ka ardhë natyrshëm, shumë, Zotë i ka vendosë për këtë punë. Mirë, a do të ndihem keqë, jo në asë një mënyrë. Në më thonë një gjatë cilën Zotë e ka përzjedhë për mua, unë ndihem shumë komadë. Komoditeti ofrën edhe krenari, gjithë se si, andaj me në pythë neve muslimanët e fetarët, me thonë, andi është komadë pësi e pyetje absurde, që është nuk ndihem komat për një gjatë cilën zote e ka zxedhë për mu, mirë po nuk ndihem mjaftu e shumë komat për arsye se akoma nuk i kam bo dhe e mija, Tash është i ka kërku prej meje edhe edhe diska, për shembol, ndo njëni prej neve do të dëshiran të sikur të ishte më i gjatë, ose më i shkurëtër, ose më kështu, ose në gjyren e flogëve, ose në gjyren e syve, po ato në dëshira, po shqyqyrë që për to s'kemi asë Ska me nga pythë zoti sa so kemi qenë të gjatë. Ska ka me nga pythë zoti? Ka me na pythë atë që e thotë në vazhdimin e surës, e ajetit 13 surës o gjurat. Inë në ekrame ku inda Allah e të kako. Më i dashuri, më i nderuari, më i, i qmuari për juve të ka Allahu është taj që është më i devatëshëm. E kjo devatëshëmëria pas është, është nocion shumë i gjanë. Në, në i cili në vete përfshinë dhe përthekon e, u jep hapsirë me të gjitha etnive, dy gjinive, të gjitha profileve dhe profesioneve, u jep hapsire dhe mundësit të gjithve që ta dëshmojnë vetën si të devatëshëm. Për qëfar arsye? Për shkak se kjo është ajo të cilën ti mundësh me zgjedh dhe për te mund të shpërblejsh ose të mirësh në përgjithësi. Ate që s'ke mujtë me zgjedh, ndiju ju komod në te, nuk e nevojtë kompleksosh, mirë po, mosu mi afto me një gjopë, Mosu më njafto me një kornizë të ngosh, dhe rësa ke mundë si të shiosh jetën një kornizë jashtë zakonisht të gjanë. I patëm para disa ditve do deklaratat të dikujt. Mendoj deklaratat folklore ishin ato, nuk ishin as deklaratat të matona, asë të, të bazuar në do një fakt shkencor, se, ose edhe patriotik, thuaja. Thot, une e dho edhe fene krishtere edhe fene muslimane për kampë, kush po ta lypë, kush është duke ta kërku ty me e dhonë fene, këte ose këte, edhe a ka mundësi njëri ju të takoj dy feve për njëherë, s'ka mundësi, e po thuj une, une zhvishëm prej pre besimit tim për këtë punë, e drejtë jotja, po s'mun me thonë, une e jap feni islame, kur ti nuk i përket asaj, ma sa ne për një diska e cila është kach e vogël për për dy arit trullë në Brezovic, nuk mund me thonë unë edho planetin e Jupiterit, së sështë është Do thonë, për dy ari trullë në brezovic, tu i japë ka nëse i kam edhe, edhe i në regullë. Dua të them, krejt deformimet në këtë temë, edhe në këto, po më ndoj, po pritoj me i qujtë edhe debate, ma mirë me thonë në këto shamata, janë pikrisht për përshkakt kësaj se ti tash do të me u deklaru a je me këte, a me këte, ose a je kështu, a je kështu, ti mund është me konë, jo vetëm kështu edhe ashtu, po mund është me konë edhe shumë gjana tjera. Tash për shambull, po supozoj, po mendoj se me gjitha të është e sakë, ty që ta me të pytë si gazetarë për diplomat tua, sigurisht ki shumë diploma, ki edhe shumë certifikata e trajnime e kështu më radhë, edhe me arta është në ty me të thonë, ju merë zgjithë, ja letë një oftimin, ja diploman po s'ka mundësi se të dyja të më vynë, edhe s'ka më nevoj me, me hikë dorë për i letë një më vynë për mu identifiku, diploma më vynë me më, më tregu kur shkam. E dhe s'kemi pëse, s'kemi pëse bojmë gjanat këtila. Në qëfë se të partë tonë, nuk e kishin këtë loj dileme. E dhe duke që uh, guptimin historik, kjo pyth është, edhe kjo dileme është shumë e vunë. Kush me ndënë që ishte aj që e formulej i pari? Po tham në mënyrë hipotetike, kështu po, se. Po, gjithsesi, do të përgjigjem vetëm hipotetikisht për shkak se s'kam ndonjë dëshmi të caktuar, unë mendoj se ë kush do të çe ka formulu, ai ka qenë, ai ka qenë armiqësor edhe ndaj kombit edhe ndaj fesë, ose edhe ndaj kombit edhe ndaj të gjitha feve të këtij kombi së s'po du tashun me thonë, fe është veç islamit të shqiptarë. Sigurisht. Shqiptarë të janë edhe, edhe musliman, janë edhe, po flasë tradicionalisht, edhe të kryshterë, kreshterimi përëndimore edhe lindorë, do të thënë edhe po, katolik edhe orthodox. Po, Tradicionalisht kështu janë. Me zgjedin e tyne, shqiptari mund të bëhat edhe protestant, kemi edhe të këtil, mund të bëhat edhe qapodionet të përqafojnë do një besim tjetër, se është është e drejt e ti me, me, me zxedhë shka donë dhe ne kemi drejt me ju përzinë këte. Mirë po, ai, ai që e ka bo, kush do qoftë, e ka bo me shumë shum tendencë dhe me shumë dashakitësi. A, me që periuda komunizmit ishte ajo që kontribuoj më shumë. Fatkeqësisht, fatkeqësisht gjatë komunizmit neve si komb në të gjitha anët e kufinit tash, se komunizmi i ka pas disa disa forma, disa shpreh me terminologjinë e xhallarëve, disa mezhebe. Hmm. E mezhebi i komunizmit të që ka qenë shumë më i egër me mezhebin e komunizmit të Jugosllavisë ka ndallu për nga forma Mir po mënoj se në esencë, në esencë të gjithë kanë bërë përpjekje për të injektuar në popoj, e sidomos në popoj të musliman, sidomos në popoj të musliman, për të një këtu gjanat cilat të kanë melon pasoja, si kurse vakcinat e ndryshme, nga njeri marim vakcinat, kunder një gjoje, mirë po ato mund t'i kënë disa efekte ansore. Fatkesisht, ato vakcinat e komunizmit, përveç që s'kam pas as një efekt pozitiv, ato kanë lonë gjurëmë, gjurëm të randa, e që fatkeqësisht sot po e vrejmë po e vrejmë po e vrejmë po pasojat po i vrejmë pasojat e kontaminimit edhe të mendjeve të njerëzve me këto gjana. Sikur kur, si kur armitsit e ndryshme të cilat komunizmi i ka promovu e njerëzit vazhdojnë halat të trumpetojnë atyne, sikur si kur kemi ndonjë një armik për shembol e, i cili mund tjetë i barabart me armikun e dëshmum me cilin akoma nuk i kemi zgjitha aktualisht problemet edhe fillojnë të bojnë krahësime, si kur edhe, edhe Turqia, që realisht është aleati shqiptarve. Hajde të talojmë historinë, unë nuk jam historian, edhe pse e një historinë, por nuk dua të bojmë referenës e historisë, po lejë historinë edhe të ashojmë aktualitetet, geopolitikë edhe geostrategikë. Turquine kemi, e kemi aleatë, edhe nëse e krasojmë Turqin me Sërbin, atër jemi në ratë parë duke i po vetës zullom, se fundi fundit që farfaktori e ti me bo si eliminime, në asot kemi nevoj për se cilin për se cilin popull mek, për se cilin shtet mek. po e marrë një shambull shumë të fjesht në Semlea. Pas shpërbërjes Jugoslavis, vazhdoj një Jugoslavia artificiale që të quaj Republika Federale e Jugoslavis. Aty realisht ishin, ishin Serbia dhe Malizi. Pastaj u eliminua e më një Jugoslavi, u qoj thënë Serbia dhe Malizi. Deri një ko, ata ishin në atë kalopin e e dushmanëve të tanë. Në momentin që u pavarësu mali i prej Sërbis, cila ishte sielja jo nda i tyne? Sielja e urtë edhe e menqor. I kini nalë armisit me neve, na ju trajtojmë si meqë. Të pak të nuk i trajtojmë si kur armeq, e pse tash këtë standard mos me aplikun të gjitha anët, pse nuk e aplikojmë për shemëll në raport me Italinë, me Gjermaninë, cilët në luftën e dytë botnore e, tërbota i ka kualifiku si si pjesë të boshtit të të keqes. Po duat të them, shifë sa sa të palojikshme janë pretendimet e disa njerëzve sot, kur gjoja nëmën të dashurisë për kombin, e që realisht nuk është dashurisë për kombin, Nëse ti përpichesh me i eliminu një pjesë të kombe, qëfar komptari e ti nëse ti më thua mu ti si shqiptar? Do thënë, nëse firemi në vlera, në të drejta, në unitet, në në përparësi, nëse thirë dhe nuk di a këndu një vlerë më bërë komptare, e, që, që me të drejtë shquhemi si shqiptar, se sa harmonia ndërfetare, ka njerë thujnë toleranca ndër ndërfetare, toleranca nuk është e mirë, toleranca është e zorit, harmonia është e mirë edhe e mrekulushme, është vlerën cilën ne si shqiptar, thirëm e dhe mburim me te, e pas taj e vrejm jo fetarët duke isha fetarët, e vrejm muslimanët duke isha katolik, katolik duke isha muslimanët e kështu më radhe, pse, elhamdulillah, Allah në falendrojmë, kjo është shumë pak, nuk është e në nivel më barë Me gjitha të pëse me leju me, me, me ndodhë një gjahë e tjilë. E në diskursin publik, fatkeqësisht ka fillu me marë, po thuaj se legitimitet, e, kjo, ja, ja, ju ha ju si një komptarë. Po, mërë luftën e fundit. Luftën e fundit nuk ka asë profil të shqoqërisë kosovare. Nuk e di a, a e këtë dëgju këte, a ka shku mendja. Nuk ka asë profil të shqoqërisë kosovare, që me përcindje kanë marë pjesë në luftën, në shlinim të arë, ma të e përsa ho gjallartë. A e këndë gjukë këtë e maherët, apo jo? Ja? E pranoj së fund me edhe kërëministri i Kosovës. Ska qare pa e pranu, Aha. a e dim pëse? Se e ka te i kalu, shoc... e te i kalu përçindjen e pjesmarit së shqoqërisë kosovare. Lejt, zhveshin nga të gjitha a. profilet. Sa përçind të popullit kanë marë pjesë në luftë? Pak, 15 pik 5, 2%. Ho e, e, e kanë përçindjen të madhe. E hëtë ashtë ti me thonë, jo, ju, jo, nuk jeni komptarë. E qëka jemi? Qëka jemi nëse si jemi komptarë? e vërtet tingëllon si pyetje e palogjikshme, edhe në vazhdim e këtyn e pyetjeve të palogjikshme duket se si kjo dilem ka pasur edhe varietete të tjera. Për shembull ka pasur zyrtar klar, të lartë politikë, politik, që madje kanë pasur artikuj edhe kanë shkruar, kanë thënë një pjesë e madhe e xhamive të ndërtuara pas luftës kanë kanë burime dëshëmta dhe i kanë lidhë me agendat të Sërbisë dhe Beogradit. Në të gjithë edhim, në të gjithë edhim disponimin e Sërbisë nda islamit edhe muslimanëve më lejot këthejhem veç pak ma shumë se të rëdhët vite. Një 1989, në Slobodan Miloševiqin nga Zimestan e ka, ka filuat fushatën e ti e, barbare, kundër, realisht ajo ka qenë fillimi i shpërbërje i si u Slavis, mirë po aty ka deklaru, thot jemi në gjendje që ti mobilizojmë 300.000 ushtarë për, për ta shfaros islamin prej Sarajevës dherën në Mekë. Qëndrimi i Sërbis nda Islamit nuk është miqësor, kur nuk ka qenë miqësor. Absolutisht, kur nuk ka qenë miqësor. E ndëgjoja një dit një historian, me keqardhje, po them historian, për të një gja thojnë, ka pas për para hozalar që janë quajtur dërzhavni imami, imam të shtetit. Ashtë të sakt kjo? Për shkak se një ko, para luftës dytë botënore, shtetin, mes tjerash, e ka pas edhe si me thonë, feja nuk ka qenë ndame prej shtetit. Po ma thua e ti, e historiani deri në 1999, qëfar ka qenë? Gjithi kanë pasë librezat e komunitë. Gjithi, gjithi në konë, gjithi në konë dërgjavëni. Se ka, vesimant, po i veçanëve që i se po fletë për një gjatë cilën, cilën ne jemi konë pjese, jemi konë pjese që ati shteti. Pa dëshirën tonë, gjithë se se mirë, po s'ke pasë po qare pa jetu, s'ke pasë po qare pa punu. Andaj, gjamitë Ja, gjamija ku e falim namazin e drejt, ku unë shërbej si imam, është gjamija ndërtu me pas luftës. Në vitin 2006 është hapë, qëfar lidhje ka Sërbia me, me këtë gjami? është gjami e cila menagjot edhe administrat për i bashkësis islame, është gjami ku gjemati 100% janë kosovar, 99.2% janë shqiptarë, të etnis shqiptare mund këtë ndonjë, Boshniak vjen ko paskohe, ndonjit turk, ndonjit ashkali, pas po, një sërbë nuk vjen këto, për arsye se sërbë musliman s'ka, po edhe po të kishte do të vinte dhe do të ishte i mirësa si musliman, se gjamija është e muslimanve. Sikur po të kishte ndonjë, po menoj sërbë katolik, po supozaj, shumë hipotetike, unë nuk besoj që i peshkvija e Kosovës do t'ja ndalën të hyrjen në kishë. O është që është shumë normale, andaj pretendimet e këtila janë të pabaza. Pastaj, nëse ato uh, vinë prej politikajve të ndryshëm, si deklarata, unë mendoj se ata politikaj du të mirë në Nëse e din se filan gjamia, nëse te e din se filan gjamia është sponsorizu, është ponzorizu për i sërbis, edhe aktiviteti i saj i shërben qëllimeve sërbe, ty dosh me alarmu shtetin për këtë punë, mos dil, dil me shkundi, jas të ka me pupla nga, nga kati e vjetë, dhe pastaj me me u liru për i përgjithësisë. Në aso rastë ajo do të ishte në kundërshtim edhe me interesat e vetë muslimanëve në Kosovë? Ska dyshim që po, unë pra po të them, uh, nuk ka, nuk ka, konsideroj, nuk ka kërkush motiv ma shumë se unë me luftu për të mirën edhe, edhe për, për duhurën e këti veni. Këte e kam me këthe frimzohen për i Kuranit, frimzohen për i ati, thëtë për i gambejtë sallallahu alai kështu jam i edukum, kështu kanë qenë prind kështu kanë qenë të partë mi, andaj krejtë këto pjesat dërmuse e këtyre, e këtyre fjallëve dhe këtyre shamatave, një mend janë dëshakësia. Në disa paracitje publike, e keni përmendur raportin të, të me figurën e famshme të Ademi Asharit, komandantit legjendar, Cila është në të vërtet lidhja juaj më të? Filimisht me familjen jashare kemi pas mi qasi, une një halë e kam pas në familjen e jasharajve, është bo për rahmet, Allah e më vitin e kalum ka ndru jet. Dhe ajo ka qenë lidhja jonë me familjen jashare dhe komandant një legendar kam pas nderin, në e kam taku, e kom taku në ditët e fundit të jetës së ti, kemi pas disa kontakte, kemi pas disa, disa plane, por aje kështë pas ymrin dhere aty, ndërsa na na paska dhënë Zoti më me këtu edhe më tepër ë nuk më paske ndëgju kur kam thonë një herë me kon marrë mirë e kisha pas e unë në varr të jasharit atje por prap këto janë caktimet e zgjedhjeve të Zotit fushëplot me të cilat ne jemi të pajtuar ë figura e komandantit legjendar është aq më dashtore saq më le të them dy gjona e para për madhështinë e asaj figure e kam një fjali ajo figurë me sakrificën e vetë edhe familjare, gjithësëse, si, kur flasim për Adem Jasharin, nuk në asë një mënyrë nuk eliminohet familja. Ajo familje legendare e u dha guzim gjithë shqiptarëve pastaj, se të gjithë edhe ne në Kosovë u ngritëm pas flimit, pas sakrifikimit të tyre. E, besoj menti, e mban menti që një kohë disa njerët këshin dilema u uqëkëja, është kështu, është ashtu, është dores gjatën e kësaj, ato dilema nuk ishin për uqëkën, ishin dilema të e frikatsakve, dilema të qyqarve. Por ja që pastaj popullet, ajo sakrifici e dha shumë kurajo, ma dja ajo kurajo i të i kaloj edhe kufit administrativ të Kosovës, kaloj në Macedonikë, në Ilirid, kaloj në Luginë, edhe në një farë mënyre gjendja e njerëzve e shqiptarëve në radhë parë u filloj të përmjësoj pas atyre rezistencave që u banan. A ka rrit, a ka rrit shqiptaria në në pozitën e duhur, sigurisht jo. Mirë, po a është shumë më mirë se sa ka qenë para 30 viteve, edhe kjo është e pamohueshme. E nganjëherë, nganjëherë këto gjona dikujt mbase i shkaktojnë edhe ndjenja të pakëndshme për arsye se çofsha gabim, po po i japë vetës drejtë me thonë, jo të gjithë ata që flasin Shqipë, ndihen mirë pëse është prish kumaria me Jugoslavinë edhe me Sërbinë, edhe disa për i tyre pas ta i dëgjojmë nga njerë edhe prapë Shqipë duke, duke, duke hapë temat të ndryshme të cilat kombet vetëm damë i bajnë. Unë mund të kemë informata, po uh, për opinionën publik, në bas avlinë me të ashtru dhe një pytje shumë direkte. Dhe që ishtë dashur që da kesh një varë të familja jashari. Kjo do të thotë që ke marë pjesë? Po, alhamdulillah, dhe jam shumë kërenar. Dhe mm. më thonë, kam qenë pjesë e ushtëri slimëtare të Kosovës. Dhe... Shatë të mjepë zotë i ymër, sa herë të jipët kushtrimi, unë prapë që të mendi kam, kur si jëmbo pishman për asë një vepër të mirë që e kam një jetën time. Më ka pyt një kolegi juje një herë, ishim në një studio në Shqipëri, edhe kur më prezentoj, duke qenë se unë vi nga Mitrovica, dhe më thonë, a i në një farmyre e të heshi një paralelin mes me edhe i sa edhe më tha, a i ke dorëzu armën dhe nëse i ke dorëzu njërën, mos i ke edhe një tjetër me vete, edhe unë i futa dorën në gjepi, thash po, një onën e kom dorëzu edhe një tjetër e kom me vete. Realisht a i kushtrimi për, për të mirën e e shëqërisë edhe të kombit, nuk përfundon kur, edhe ajë kushtëri mu mba aktiv, më kurajo, më vullnet për me vazhdu, dhe lusë zotin që të më mundës e deri në frimën e fundit tjetës. Po, me kërë nevoja, që është ajo shpreja, me kërë nevoja, me u paracit nevoja me imbath qizme të sërish, imbathim prap, pa një pëse tani e kemi më letë, e kemi një shtetë, kemi institucionet cilat, cilat do të na e lehtësonin punën në rast nevoje, por lutem që të mos ndodha ajo nevojë më. Ëm um, dukën fjalët më adekuate për ta mbyll bisedën këtu. A unë të falenderoj shumë për këtë kohë që ndave për ne. Për mua ishte kënaqësi të bashkëbisedojmë edhe pse nuk po dia më i thon bashkëbisedim se unë fola më shumë se ti. Do të doj me ushty nga pak, por ndoshta në një bashkëbisedim tjetër shtyhemi. Shpresoj që po. Inshallah. Falënderit shumë. Falënderit. Më së nderuar, mos harroni të na ndiqni në kanalet zyrtare të gazetës online Fol Drejt, si dhe në radio televizionin Iliria çdo të martë në orën 8 në mbrëmje. Faleminderit shumë.